Skiatorët shqiptar po përgatiten për garat e botrorit që po mbahet në Suedi. Ata synojnë të përfitojnë sa më shumë pikë olimpike, që vlen për pjesëmarrje në lojrat dimërore të vitit 2022 në Pekin. Shqipëria përfaqësohet për herë të parë me 5 skiator në një aktivitet të këtyre për masave, ku përveç Erion Tolës e Suela Millit, janë edhe të rinjt Marcel Biçoku, Matthew Kaço e Vasil Veriga. Fitoria e parë e Shqipërisë është që për herë të parë ne marrim pjesë me 5 sportistë, pjesëmarrja jonë më e lartë në një kampionat botëror. Ju uroj sukses të gjithë sportistëve. Kushtet atmosferike janë kthyer në problem për stërvitjen e sportistëve. Mos jamu fare una buona gara. Mund të bëjmë një garë të mirë. Kemi bërë disa prova në stërvitje. Të gjithë patën mundësinë të japin më të mirën. Shiu na pengon te goxha. Nesër do kemi garë në kualifikime, por gjithsesi nuk do dorëzohemi kaq kollaj. Kuqezinë të skive në këtë botror do të garojnë në disiplinën e slalomit dhe slalomit gjigant.